Në ditë koronavirusi, jeta në fshatin Pinar vazhdon. Dalim sërish në oborrin e shtëpisë nën Fatmirës dhe unë pyes atë për punët e ditës, punët në bujqësi, tek toka, tek ullinjt, tek puna në ar me zozevatet. Fatmire, ky është oborri i shtëpisë tuaj. Po. Një oborr i madh? Po. Rrethuar nga pemë, po. Nga portokalle, nga trëndafilat. Po. Dhe tani unë duhet t'ju pyes, a keni tokën tuaj? A keni një tokë? Sa dush. Tokë sa dush kemi. Dhe kemi mjell, misër, fasule, patata, qepu, dhe se që ka fshati, se gjithë fshati. Këto punëve se bënë Rudi, a? Po, po, Rudi me nusë. Edhe bashkë me nusë. Unë të rrej si ka doshet, është si ka donë. Si ka donë, ta ma. Po, si ka donë. E më ka ilaqet e kësho, pa ne të shi, i hamdin i latë zotit, balkon vujt mjetën time, dhe shi i thamë zotit, faliminerë shumë, sot. Si e arrita për i këto. Ti vetë, si kalon ditën, Fatmirë? Ka rrej këtë atë të omenu. Po. Pi i lagë rrej, pi i lagë rrej. Ka ardhë si në pranverës, gjelbërimi ma të shumë. Pa, pa, nga natyra? Pa, pa. I shala përna hikë kjo virusi që të takojmë me fmit tonë. Pa. Se në ka morë mollë i për fmit e fmive. Se më thati keni një gosë e keni në Tiranë? Dy vajza në Tiranë, një më lorë. Edhe një më lorë. Një më lorë, një më grisi. Një mërë madhe pra për vajzat, për një për në besa. Nusën që më ka vdek djali pra nuk kam taku me ta asë me fmit, asë me nusën. Se o kjo virusi për... Nuk të vizin dot, nuk dilin dot. Jo, nuk dal dot. Se... Sa kur tonë, ja e prune, ja se prune, ja e lagu, ja se lagu, ma mi e përri me këtë punë teme. Pa, këshu janë edhe porosit e mjekve. Pa, pa. Mos e vizni, rrini në shpi, thonë mjekët. Pa, pa, pa. Falenderoj Zotin që e ne e diramen, në fakt. Se na e desh poplin, thonë si den njërzit, për Zotin poplin e desh. Se që pa shifët shtetet bëhet të një e një, ne i në lule. Po. E mëllë e i në Zotin mami, a i që në mbrën, pa na i që e desh ka poplin sak. Përmërsi që të folin njërzit, se ka njërzit nuk do rëbë dë shpis, nuk do njën i tjetën. Vëllaj po, e? Po. I shala hikë virusi që të takoj me njipën e mesa, me shojqë njine, të pimi kave me njën i tjetërin, të jekim të maskat. Po. Të jekim të maskat. Po, baktim bani? Sët i vit, pare Ramazanit, më ka sjellë komiteti me sniman i lopë, se më më cofën dy lopë. Oh. Edhe më sjellë i lopë. Sët i vit, Zotë i madhi hamdinillah, e benë me lokë më boni me shpijet të reje, kam dytë mire për i të madhi të zotë, për i vit. Lopën më dhëroj Komiteti Mesliman që u falë që në fminja këtë gjaminja, e majnë Ramazan, e gjënojnë. Kjo me gjithë djali, me gjithë vajzë në shumë, se unë për Zotin jemi i lache. Edhe falenderit madhin Zotë për shpinë në rejë. Një lopë e keni, pra? Edhe shpinë në rejë keni sot? Edhe pulle, zogë, si fshatë. Bani edhe pulle, besoj mani si fshatë? Po, si fshatë. E në këta jenë tardat e fshatarët. Po të është e kemi... Si du më të thonë që ne në bohën gjona s'kemi këshisë. Unë vjetë më këtë vekë, këmë asfitu, 5 lekë më ta kumë vëshisin bo. Po sa kam këtu, kam në këshpi bërqëja. Kujtoj tu që më thoshe Rudi që ju keni dhe ullinë. Sa të duhë? Fatmira. Si vjetë kanë po, mashallah këtë. Zotin e... Ullinë si vjetë pra janë mirë, a? O, mashallah, mashallah. Besoj, është edhe kjo një ardhur për familjen, a? Po, mashallah. Unë të shimo kam arru vaj ullirit, po ne pa vaj ullirit nuk kalim. Letë presim pra që... Pasit kaloi edhe korona, edhe virusi, besoj që do të mundet, do të edhe Rudi, edhe Nusja, të darin posht, ato zozavata që më lidhni, pataten, qepën, pse jo pak qumësht nështë, të mund të trektojnë edhe posht. Sepse keni edhe fmit, që po rritën, një kanë ndërët e tyre. Edhe ju, edhe qyteti, edhe fshati, një njësoj. Asë qyteti nuk rëpa fshatarësi. Po ne fshatarësi e pa qytetin jo. Po sigurisht, po. Se do të thosh të gjithë, ti jem qytet,
Po papra dhe mund nuk ketë më hati. Êshtë e vërtet? Se ne pa bletis mund të hajun, edhe jemi matre e vla.